Duke se kalimi viteve, sill shumë ndryshime tek VIP. Pra jo çfarë vihet re është ndryshimi i madh fizik, i cili ka konfuzuar shumë shpesh ndjekësit, të cilët kanë ngritur pikpyetje nëse bëhet fjala apo jo për të njëjtin person. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. E njëjta gjë ka ndodhur edhe me autoren e përputhen, e cila duket se ka ndryshuar shumë për gjatë viteve. Së fundmi Olsës i është postuar një video, e cila daton viteve më parë dhe në të cilën ajo shihet duke kënduar dhe kërcyer. Mirë po me njëherë ndjekësit janë konfuzuar nëse është apo jo Olsa në video në fjalë, pasi me zi njihet. Kujtojmë se as Olsa nuk ju ka shpëtuar akuzave të shpeshta dhe të shumëta nga ndjekësit, se ajo ka kryer disa ndërhyrje të shumëta në estetikë.